Luizi I këndon këngët dhe Getoari I shpenzon dy fjalë për të. Edhe nëse nuk e ndjek Big Brother of Albania, po të kesh minimumi një rjet social nuk të ka shpëtuar papar Luiz Ejllin që këndon disa nga hitet më të mëdha të labelit Baba Stars me krye Getoari. Mirë po me njëherë, kjo ka bërë që Geto Gjizi të reagoj. A I ka shpërndar një sa storin e ti Luizin në ditë të ndryshme, por tek se cila reperi ka treguar Luiz Baba shkruan ai përsa I përket fotos së Luizit, për faktin e vetëm sa I e di repertorin e ti përmendësh.